Të fitosh 15.000 euro për të ndenjur shtrirë gjithë ditën. Oferta e pazakont. Të rish shtrirë në krevat për 60 ditë ose në një vask plot me ujë për një javë. Është ky propozimi që bëhet në kuadër të dy programeve kërkimore të Agjencisë Hapësinore Europiane, ESA, e cila po përzgjedh vullnetarët për të studiuar efektet e gravitetit në trupin e njerëzit. Në këmbim ofrojmë 15.000 euro. Testime do të zhvillohen në Institutet e Mjekësisë Hapësinore Medez në Toulouse të Francës dhe Josef Stefan Di Planica në Sloveni. Thank you.